Komunikuar dhe konfirmuar nga profesionistët, tashmë të gjithë e dim dhe bijem dakord se sheqernat dhe të ëmblat janë ndër armiqt e shëndetit të mirë. Por, ka edhe ndonjë ëmbëlsues natural i cili sugjerohet dhe është me zero kalori. Do të na jap informacion nutricionistja Hyrida Basha se për cilin produkt bëhet fjalë dhe si ka mundësi të jetë një produkt i ëmbël dhe të ketë zero kalori. Mirë sa vjen. Mirë se të gjej, Bruna. Duket sikur festat ende s'kanë mbaruar. Ndjes. Sepse vazhdojmë të flasim për të ëmblat dhe kjo vjen edhe si pasojë e kërkesave që njerëzit kanë çfarë duhet të konsumojmë diçka të ëmbël, duke qenë që e dim që sheqernat krijojnë një lloj varësie. Ndaj kemi sot le të themi të propozuar eritritolin. Nuk është një gjë që shpërthen. Çfarë emri paska? Eritritol. Është ëmbëlsues natyral. Sigurisht po. Është ëmbëlsues natyral dhe ndryshe nga sheqernat është zero kalori. Do të thonë ka një kalorazh minimalist rreth 0.25 që është i papërfillshëm për çdo lloj le të themi dëmi në organizëm. Organizmin ton. Përkundrazi, krahasuar me sheqernat e tjera ose sheqerin për cilin jemi mësuar të flasim, ky është le të themi në rolin e fibrave. Merret nga fermentimi i glukozës së misrit apo të amidonit të grurit. Pra, është një produkt natyral që vjen i fermentuar në mënyrë natyrale. Ka dhe disa fruta që mund të përbajmë le të themi eritritol apo elemente të tjerë, por ndryshe nga ata, eritritoli ka një veprim surprizues në organizëm. Pra, së pari kjo shpjegon faktin se përse ky produkt është thuajse zero kalori. Është zero kalori sepse vjen pikërisht nga fermentimi i këtyre produkteve, këtyre elementeve, më fal. Dhe nga ana tjetër, ka aftësinë që të mos kalojë në zorrën e trash, duke mos krijuar ose le të themi duke mos krijuar ato fryrjet apo gazin që zakonisht sheqernat e fermentuara krijojnë. Në fakt, nëse i referohemi grupit ku grupohet, është pikërisht tek oligo, mono dhe disakaridet ose poliolet, të cilat fermentohen. Por ndryshe nga gjithë familja e vet, ky është i veçantë sepse nuk e kalon këtë proces fermentimi dhe shumë e thjeshtë për t'u digjestuar nga organizmi. Realisht organizmi si, jon përthithet, meqense nuk përthithet në zor apo nuk depozitohet aty, si përthithet? Organizmi jon nuk ka një enzim për ta shpërbashkuar këtë. Këto quhen sheqernat alkolik dhe si domethënë si parim veprimi ka që 90% e tij shkon direkt në qarkullimin e gjakut, duke vepruar si një fibër në këtë rast, duke ulur nivelin e sheqerit në gjak, duke rregulluar dhe balancuar nivelet e insulinës. Por nga ana tjetër ka një pik, më fal, një indeks glicemik shumë të ulët. Pra, është një mik shumë i mirë, jo për gjithë njerëzit që pa diskutim, por dhe për atë target grup që gjithmonë duhet të kujdeset për sheqerin dhe janë diabetikët. Kështu që për diabetikët, për individët të cilët vuajnë nga obeziteti, individët që kanë problemin e sindromit metabolik, por dhe për të gjithë ne, është miku më i mirë dhe ëmbëlsuesi më i mirë, le të themi që nuk shkakton as absolutisht asnjë dëm shëndetësor. Po thua që mund ta përdor kushdo? Sigurisht që po. Dhe duke, le themi, të gjithë këto që unë jam duke thënë, janë sigurisht vërtetime shkencore të bazuara në studime, si në qeliza shtazore, ashtu dhe në qelizat umane. Sepse shpesh kemi thënë që gjithçka varet nga ku realizohet një eksperiment apo një studim. Në fakt, për eritritolin, janë bërë studime të pafundme për të krahasuar veprimtarinë e tij dhe për të gjetur ndoshta ndonjë efekt anësor. Kështu që nuk ka efekt anësor, e vetmja gjë është nëse ne teprojmë sasinë sekundër me çdo gjë tjetër, dhe nëse i referohemi vlerës së përqindjes së ëmbëlsisë që ka, krahasuar me sheqerin që zakonisht jemi mësuar të përdorim, është 70% i ëmbël. Por ajo çfarë bën të rëndësishme përdorimin e tij është fakti që nuk ka, le të themi, një ëmbëlsi të tepruar, por nga ana tjetër nuk na ofron asnjë dëm shëndetësor. Përkundrazi, bëhet një mik shumë i mirë për individët që kanë probleme me rritjen e nivelit të sheqerit në gjak, për individët që vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare, sepse ndihmon në formën e një antioksidanti, duke shmangur tensionin ose presionin e enëve të gjakut dhe pastaj edhe presionit arterial. Pra, bëhet një formë aleati apo miku për të. Pra, një ëmbëlsues secili na ndihmon dhe shërben edhe për një shëndet të mirë, jo vetëm që nuk ka efekte anësore. Çfarë trajte ka? Çfarë strukture ka? Është si pluhur, është si gjel? Po, duke qenë që merret nga fermentimi i amidonit, ai vjen në formën e një kristal. Pra gjithë produkti vjen në formën e një kristali të bardhë pluror, i cili është lehtësisht i përdorshëm në çdo lloj recete që ne dëshirojmë të kemi. Sigurisht kompania Neranzi gjithmonë është munduar që të sjellë produkte të cilat vinë në ndihmë të shëndetit, që jo vetëm të sillen pjata të shëndetshme, por nga të shijshme, por nga ana tjetër të jenë edhe të shëndetshme dhe të ruajmë ato që ne quajmë peshën trupore, sepse gjithë ideja është të ruajmë peshën, por nga ana tjetër edhe të ruajmë parametrat le të themi biokimik apo jetësor, të cilat
mos na shkaktojnë një problem tjetër në të ardhmen. Por edhe të ushqemi shishëm, ashtu si që ne dëshirojmë. Pa tjetër, kur folëm për mënyrën se si ky le të themi produkt kalon në organizmin ton, folëm për 90% të ti që kalon në direkt në qarkullimin e gjakut dhe pastaj ekskretohet me urinën ashtu i pandryshuar. Prandaj themi që është një produkt i cili nuk vepron absolutisht keq në organizëm, nuk fermentohet. Ajo 10% nga gjithë kjo sasi do të kalonte në zor, por është rezistente ndaj fermentimit që mund t'i bënin bakteret e zorës. Të gjithë përbërësit e familjes e vetë, pra të këto oligo, mono dhe di, sakaride dhe poliole të fermentueshme, kanë aftësi që të fermentohen nga bakteret e zorës dhe të kryojnë gaz apo të kryojnë diare herpasere e tira merat nëse të prohet me sasin. Por edhe në sasit të vogla, ato e kanë këta aftësi. Ndërko, edhe pse 10% e konsumit e eritritolit shkon në zorë, a ishtë rezistent ndaj fermentimit të këtyre baktereve. Kështu që është, le të themi, zëvendësuesi ideal, zero kalori i sheqerit. Në këtë rast, mund të themi se mund të apërdorim njësoj si ëmbëlsuesin klasik që ne njohim, pra sheqerin e bardh apo sheqerin kap, pra e përdorim në të gjitha recetat që gatuhen apo në një çaj si ëmbëlsues. Pa tjetër që po, thash, është 70% i ëmbël krahasuar me sheqerin që jemi duke folur, apo me ëmbëlsues të tjerë, por nuk na krijon asnjë lloj rrezikshmërie. Për poshtë kësaj, nuk krijon varësi. Ne dimë shumë mirë që sheqeri ato ose produktet e ëmbla krijojnë një lloj varësie, pasi thë duam të am diçka të ëmbël, duam të konsumoj diçka të ëmbël. Duke qenë që individi mësohet, ose sa herë gjejmë veten pa fuqi, kërkojmë që të ham diçka të ëmbël. Në rast të individëve që kanë këtë lloj problematike, pra që janë të varur ndaj sheqerit, e mira është të përdorit eritritoli, i cili gradualisht të mëson me dëshirën për të ngrënë më pak produkte të ëmbla. Por edhe nëse vazhdojmë ta konsumojmë përsëri nuk kemi duke bërë dëm, përkundrazi thashë që në një farë forme vepron edhe si një antioksidant. Por poshtë kësaj, një ndër problemet që zakonisht kemi është kariesi apo dëmtimi i dhëmbëve e të tjera me radhë. Ne e dim shumë mirë që bakteret e në gojë përdorin si ushqim pikërisht sheqerna, duke i fermentuar ato dhe duke krijuar dëmtime apo problematika që lidhen me sistemin oral apo dentar. Ndaj, për këtë arsye, eritritoli është përsëri një aleat shumë i mirë, sepse nuk e bën këtë lloj procesi, pra bakteret nuk e përdorin eritritolin për ushqim për vete, duke mos krijuar këto kavitetet apo dëmtimet apo prishjen e dhëmbëve në përgjithësi. Prandaj jemi duke thënë që eritritoli nuk është mik i diabetikëve apo i një kategori tjetër, është mik i gjithë individëve, por ne gjithmonë i referohemi disi më shumë target grupeve që kanë një problematikë të caktuar, por eritritoli është i përdorshëm nga kushdo, në cilën do lloj situate apo patologjie dhe problematike tjetër, dhe pas gjithë studimeve që janë bërë nuk është gjetur absolutisht asnjë efekt negativ apo efekt anësor i përdorimit të tij, por pos faktit kur te i kalohet, po themi, një lloj sasie. Të qëndrojmë një moment këtu sepse e përmendet disa herë, është e rëndësishme të mos te i kalohet masa. Patjetër që ka një sasi të caktuar që duhet konsumoj një person, të mos shkojë për te. Kur kemi të bëjmë me te kalim të masës? Sa ndoshta e preferojnë kaq shumë saqë e shtojmë pa kriter. Po, pak më sipër fola që për eritritolin nuk gjendet në organizëm një enzim që ta shpërbëjë atë. Dhe zakonisht kur kemi mungesë të enzimave ne flasim për intoleranca. Pra intoleranca ndaj laktozës, ndaj sarozës e të tjera me radhë. Pra trupi nuk është i aftë ta shpërbëjë. Pra nuk e ka laktazën apo një tjetër enzim që të shpërbëjë këtë lloj sheqeri. Dhe për eritritolin kjo ndodh. Por eritritolit nuk i duhet kjo enzim sepse nuk kalon në sistemin tretës. Pra nuk e kryen procesin e tretës sikundër një sheqer tjetër. Eritritoli kalon direkt në gjak dhe pastaj del nga urina ashtu i papërpunuar dhe 10% si sekondër fola. Zakonisht kur bëjmë porcione të raportit, ne i referohemi një masë të caktuar për proteinat, për yndyrnat e tjera me radhë. Rastin e eritritolit është 0.7 deri në 1 gram për kilogram peshë trupore. Pra praktikisht pesha jote shumëzim 0.7 apo 1. Megjithatë, në disa individë të caktuar, për hir të ndjeshmërisë së lartë ndaj këtyre produkteve, mund të ndodhi që edhe mbi 50 gram është e tepruar. Por gjithçka varet nga individi. Pra nuk mund të themi dot që eritritoli krijon intoleranca për të gjithë, apo eritritoli vepron keq apo mirë tek të gjithë. Mirë sigurisht që vepron, po flasim për keq. Kështu që nuk mund ta themi dot këtë. Efektet anësore janë të papërfillshme dhe nuk ekzistojnë. I vetmi problem është nëse vetë individi ka ndjeshmëri të lartë ndaj kësaj. Por nëse konsumohet në raportin që unë sipër përmenda,
sigurisht që nuk shkakton asnjë problem, madje është i sigurt si kundër thash, edhe për nënat shtatzan, edhe për nënat në gjithëdhënie, edhe për diabetikët, edhe për ne të tjerët. Është e rëndësishme për ta nënvizuar kjo, sepse duke qenë se nuk është i ëmbël si sheqeri klasik, aq i ëmbël, ndoshta e teprojmë pak me sasinë për të mbritur të njëjtën ëmbëlsi. Nuk shkaktojmë ndonjë dëm në organizëm lidhur me këtë. Është e rëndësishme për ta qartësuar. Ku prodhohet ky produkt? Sigurisht që në vendet në cilat paketimi apo cilësia apo le të themi industrializimi i gjës është në maksimum. Kështu që gjithmonë Eranci ka preferuar të bashkëpunojë me të tilla kompani apo industri të cilat vërtet sigurojnë cilësi edhe le të themi garanci për produktin që ofrojnë. Mbi të gjitha, eritritoli është nga ato produkte të cilat është le të themi studiuar jo vetëm në individ adult, por edhe tek fëmijë. Madje janë bërë 3 studime kohëve të fundit me 485 nxënës të moshës parashkollore dhe fillore dhe është vënë re që këta individ, të cilët ose le të themi këta fëmijë të cilët ishin të ekspozuar ndaj përdorim të eritritolit në produktet e tyre të ëmbla, pra ëmbëlsira, cake apo diçka tjetër, ishin më të shëndetshëm nga sistemi dentar krahasuar me fëmijët e tjerë që ishin të ekspozuar ndaj ëmbëlsirave me sheqer na industriale, le ta themi. Kështu që për këtë arsye, le të themi, duhet t'i flasim fjalët më të mira e eritritolit, pavarësisht se që në emër të bën ta dëgjosh, por realisht i meriton të gjitha fjalët e mira. Përgjithsisht thuhet është shumë e mirë për të qenë e vërtet, por në fakt rasti është i mirë dhe është i vërtet. Është paradoks në fakt, bëhet fjalë për një produkt i ëmbël, por një produkt i shëndetshëm, një produkt i sugjeruar nga profesionistët. Ato që gjithë kemi pritur realisht, sepse gjithë dëshirojmë produkte ëmbla, po çfarë ti bëjmë që na shëndoshin? Të gjendet eritritoli në kompaninë Eranci që na e krijon këtë mundësi. Pra, për zonjat të cilat përgatisin reçelin vetë në shtëpi, po. Do të ishte alternativa perfekte pa diskutim, që për ta përdorur si ëmbëlsues. Ka një benefit tjetër që gjatë ekspozimit në temperaturat e larta, pra kur gatohet, nuk umbret vlera. Kjo është një ndër arsyet e rëndësishme dhe thash dhe njerë vepron në formën e fibrave pavarësisht se konsiderohet si një sheqer, po themi, ose sheqer alkolik i fermentueshëm, për sëri është i shëndeshëm sepse vepron fiksi fibrat. Dhe kur flasim për fibrat, ne themi që nuk kanë kalori, ose ka një kalorazh minimalisht të papërfitshëm nga organizmi, të cilin, i cili nuk në shkakton asnjë dëm, përkundrazi në ndihmon sistemin tretës. Edhe eritritoli e bën skip procesin e tretjes, më fali, nuk e di çfarë sot. Do të kërkoj një gotuj me njerë për hyridën. Edhe thënë këtë do të thotë që në mënyrë të padiskutueshme vlerat e eritritolit përveç se janë të shëndetshme absolutisht nuk shkaktojnë asnjë dëm në asnjë lloj kategorie moshore apo fiziopatologji etj. Përjashto rastet kur individi vërtet mund të ketë një ndjeshmëri pak më të tepruar ndaj të tjerëve, por kjo nuk ka lidhje me dëmin që shkakton eritritoli. E qartë. Pra, është mirë që ta përfshijim në receta të ndryshme edhe në receta që kërkojnë të gatuhen produktet. Reçelna, marmelada, pekmezi, të gjitha ëmbëlsirat pa dyshim që do t'ja sugjeroj Idës që në kuzhinë, në recetat e saj të ëmbla, tashmë e kemi gjetur zgjidhjen që të mos hezitojmë apo të kemi atë shqetësimin që jemi duke marrë një produkt që nuk është shumë i shëndetshëm, u gjet zgjidhja është eritritol. Po, u gjet zgjidhja edhe për nënat, të cilat gjithmonë kanë problem çfarë t'u vendosin për snack fëmijëve, mjafton të bëhen edhe biskota me eritritol. Atëherë më lejo të shkoj të marr një gotuj për ty. Ja, kështu, hedhim edhe një sy eritritolit edhe gjithë informacionit i cili është i thjesht, i shkruar, i përshkruar për të gjithë ju që do t'i drejtoheni dyqaneve në Eranci për këtë produkt të mrekullueshëm, për këtë produkt fantastik i cili do të zëvëndësoj sheqerin dhe e konsumoni pa problem sepse ka vetëm përfitime në organizëm. Pa tjetër, ma dhe struktura kimike sepse ma ke këtër fix të struktura kimikeve është ndërtuar në form të tillë, ndërtuar, sigurisht nga natyra, ndërtuar në form të tillë në mënyrë që të mos erris nivelin e sheqerit në gjak dhe përkundrazi të jetë një mike e insulinës duke balancuar të dyja bashk nivelin e sheqerit në gjak dhe patjetër duke pasur indeks glicemik të ulët, sikundër tham, është një ndër miqt më të mirë të individëve që vërtet kanë probleme me sheqerin, por dhe ata që rrezikojnë. Sepse kemi thënë që diabeti është i tipit 2 gjithmonë, është një sëmundje e cila mund të prek çdo nëse nuk kujdeset për stilin e jetesës. Dhe gjithmonë kemi thënë që një ushqyerje e shëndetshme nuk është largimi nga ose privimi nga produktet
duhet e shishme të ëmbla tjera me radhë, por gjithçka që duhet zgjedhur me kujdes edhe me mençuri. Eritritoli është një ndër produktet e zgjuara që duhet të kemi në trezat tona dhe në shtëpitë tona. Hyrida, faleminderit shumë për informacionin e çmuar që solle edhe këtë herë në Vilën 24. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish me një tjetër mikesh të ftuar. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Je mirë. Çfarë shtek?